Pasagjerët e një avioni të United Airlines kanë pasur mundësinë të provojnë udhëtimin pas në kohë. Boeing 777-300 u nis nga kryeqyteti i Koreas së Jugut, Seul, pasi atje kishte trokitur viti i ri 2023. Destinacioni i tij sa kaq ishte San Francisco në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ndërimi i viteve nuk kishte ndodhur ende. Pasagjerët, thon mediat e huaja, praktikisht udhëtuan një ditë pas me kalimin nëpër disa fasha orare. Nisja u bën në 1 janar 2023 në orën 00:29 nga aeroportin ndërkombëtar i Incheonit, ndërsa zbritja në San Francisco ndodhi në orën 5:01 në 31 dhjetor 2022. Linja ndërkombëtare e datave që kalon nëpër oqeanin paqësor është ajo që mundson udhëtimin në kohë. Avioni hyn në një zonë që është më pak se 23 orë përpara zonës së mëparshme pas nisjes nga Azia për në Amerikë. Dhe kjo zonë rritet teksa mjeti fluturues vazhdon në rrugën e tij. Avioni ishte ende në vitin 2023 në orën 14:43 të së shtunës, pasi kishte qenë në ajër për 2 orë e 13 minuta. Pasagjerët e fluturimit UA-858 nuk ishin megjithatë të vetmit që përjetuan këtë moment të veçantë, sepse edhe një avion i Star Alliance krijoi një fluturim të ngjashëm nga Guami në Hawaii.